Komuna e Prizrenit edhe këtë vit për mbi 500 fërmerë të komunës Prizrenit kanë ndarë farmisi për mbjelljet pranverore. Me këtë rast në mënyrë solemne, sot kryetari komunës e Prizrenit, Ramadan Muja dhe drejtori i bujqësisë, Pal Gecaj, ndanë farmisi për fërmerë të komunës e Prizrenit. Ndërsa kryetari Muja ka foljur për faktin se kur ka ardhur në komunë të drejtori e ka gjetur vetëm me një departament me rrëth 35.000 euro, kurse pas saj tashmë kemi bërë drejtori me ekspert të mrekullueshëm bujqësor dhe po kështu buxhetin vetëm këtë vit e ka 1.020.000 euro. Subvencionohen ose përkrahen bujqit me farë gruri, me farë misri, me fidane, pemësh, me plastika për kso sera, gjithashtu ndërtimin për ndërtim të stallave, për kafsh të trasha, të imta, dhe në çdo pikpamje komuna e Prizrenit po pretendon të përkrah fermerët në mënyrë që ne qytetarët e Republikës së Kosovës të kemi në tregjet tona prodhime bio, prodhime vendore, prodhime të shëndetshme dhe kjo përkrahje jona sigurisht se u aleçon buqve veprimtarinë e tyre fermere, buqësore dhe me sigurisht do të ndikoj kjo përkrahja e jonë edhe në ngritjen e standardit të familjeve të fermerve, sepse është e mundshme që të angazhohen të gjithë të aftit për punë antarë të familjeve të fermerve. Drejtori Geci tha se sot po ndajmë farmisi për mbi 500 fermer të komunës së Prizrenit, kurse fara është një farë kualitative dhe ka për qëllim zhvillimin e bujqësisë. Kemi dhënë një buxhet për 35.000 euro për farmisi në këtë pranverë. Për i ty në përfitus do t'jenë 500 bujqës, do thot 500 bujqës, do thot do t'i mbjellim diku një 500 hektarë me farmisi, do t'i mbjellim me misër. Kjo sasi në vitet tashme do të rritet edhe më shumë, sa është një interes njerëzve, se njerëzit kanë të regu interes edhe janë shumë të interesu me sen se farme asë jenë shumë kualitative edhe shumë prodhu se kje farë, su që njerëzit janë të interesu për zdo vjetet më tepër me mbjellën e misërit. Derisa bujqit sot ndiheshin mirë që pëndimon nga komuna, kështu tha bujku Akisa Mahoda nga Krajku i Hasit dhe Mustaf Dajqin nga Pirana. Shkat në jopi, mjesë orë. Ka qenë produktive të të farat që kërë marë vitëve tjera? Ka qenë cilësore, ka qenë, jemi të knoqen me ato, jemi të knoqen me drejtërin. Njën njës mjesë që i një mojnë poplët, i një mojnë bujqësis. Drejtorin e komunës Prizrenit dhe drejtorin e bujqësis, të ndima që për i bënë bujqët të komunës tonë. Nuk është në e leverdi ku me ditë se sapë, mirë po ma mirë të ndimohet pakër, të ishtin njërës me përnu se sa më së përnu atë asë gjënë. Bujqët që sot ishin në këtë ndarje po uonë se janë të knaqër me ndimat që për i ofronë kjo drejtori për zhvillimin e bujqësisë.